Kemi edhe me Kristalin. Okej, falem Kristalin Tiranës, tani do dim pse s'ka gola. Nga studio pyesin Tirana ka prit mos na largohet edhe Doka se kam një pyetje për Dokën. Ka sulm, ka ekip me emra shumë të dhënë futbollist kombëtare. Megjithatë, mungojnë rezultatet, mungon ai paraqitja e nivelit lart që pritet. Përse ndodh kjo? Shikoj, të them drejtën, kjo ka qenë ndeshja më e mirë që kemi bërë nga fillimi i kampionatit deri tani. Kësaj ndeshje minutën 10 e pan gjithë. Që me Partizani një narë zekojnë, por shënojnë, ne kishim raste flagrante, të tre raste, nuk arritëm shënonim. Ky është futbolli, ky është derbi, episodet e vendosin për erë. Vjen keq, tek ai momenti kishte edhe pak, ndoshta duke parë atë se çfarë ndodhi, ai episodi në fund mund kishe shnuar, çfarë po mendoje në ato momente me... Normalisht mund të shmange, por nuk do të fajsasi asnjë nga shokët e ekipit, pasi mund të kishe gabuar, e gaboi dikush tjetër, s'ka rëndësi. Rëndësishmë është që treguam që kemi shumë cilësi edhe na Angeli Pishman që sa rritëm të merim 3 pikë, sidomos për tifozët ishin fantastik gjatë gjithë ndeshjes. A ka shpresë ky ekip mbas kësaj ndeshje me derbin që performancat të ngrihen, sepse natyrisht derbi është një vetë ndeshje që i karikon gjithë futbolistët. Por duke parë performancën e Tiranës sot, a ka shpresë në vijim në javët e kampionatit? Pyetja është për Abazajn. Shpresë. S'mon të më ka shpresë, pasi e ka pa gjithë, e ka imi pa që ekipi që ishte në Europë, është ekipi dhe tani, në Europë tregum forcën, tregum kualitetin që kemi, si është kemi qenë me një loj kriz rezultate, shosë në një moment, jo, kemi qenë gjithë nën performancë, nuk po fusë asë vetën, asë dikë me emër dhe qanë, po kemi qenë gjithë si ekipi nën performancë, ekipi ka ardhë në rritje këto ndeshët e fundit, që të themi, alem kohës tani, po besoj që kjo ndeshë të regojt gjitha se sa taftë jemi të bëjmë çdo gjë. Sa notë do të bie ekipit Tiranës sot? Nuk e ekipi më i vështirë në garën për titull. Sot, pa dyshim, i vej 19. Pa, e fëtë me bindit plot, pasi kemi luftu, kemi të regu kvalitet. Ka pytje di Zhupa, drilon të lutem. Dhe gjithë se kemi fituar. Drilon të lutem, Zhupa, po. Do të bëj pytje a Abazaj. Si e shikon performancën personalen, pasi ju jeni edhe lojtar ekipit kombëtar. Keni dhe eksperiencën që keni luajtur kare sa një vjetë jashtë? Dhe a do jeni ju në avangardën e cilësive fizike që keni pas dikur që të ndihmoni skuadrën e Tiranës? Shiko, është pyetje shumë saktë. Të jemi sinqert, tash unë nuk do të justifikohem se po sikur them diçka që është reale, edhe do dalë sigurisht justifikim, por nuk kam ai lloj lojtari, ai nuk është pjesë e karakterit tim të justifikohem. Po të jemi sinqert, kam diku të një 4-5 muaj që kam luajtur gjithë kohës me dhimbje. Tani ka 2 javë, 10 ditë që po stërvitem me 2 ditë dhe nuk ndjes gjë dhe jam mirë. Super. Edhe kësaj ja lëm kohës, po siç thash nuk do të justifikohen, ka qenë performancë dobët dhe e pranoj, nuk ka ndonjë gjë që do ta fshijë. Jo, okay. Është normal. Në rregull, po drilon. Mirë, në rregull, drilon e mbylli me lojtar. I ke bërë gjitha rolet tek Tirana, por tani që vjen edhe Patrik edhe Kajna, ku ndihesh më mirë, që t'javesh më të maksimumin tënd? Po siç e pam sot rolim është mes shoqit djav, aty ndihemi atë nga mbërgjat gjithë karrierës time, po kur sigurisht në detyrë nuk pyetë shumë se ku të luash, ku të luash, si të zbatosh atë që do trajneri. Mirë, drilon, e mbyllim. Mirë, faleminderit. Faleminderit ju. E mbyllim aty.